Eurodeputeti austriake Ulrik Lunacek është zgjedhur zëvendës presidente e Parlamentit Evropian, duke u bërë formalisht zyrtarja austriake me postin më të lartë brenda parlamentit. 57 vjeçaria Lunacek ka marrë shumicën e votave nga 751 eurodeputetët e Parlamentit Evropian. Lunacek konsiderohet si një figurë shumë e rëndësishme sa i takon Ballkanit Perëndimor, por sidomos për Kosovën. Ajo është bërë për herë të parë deputete në Parlamentin Evropian në vitin 2009. Ndërsa në vitin 2013, ajo ka kryer detyrën e raportuese së Parlamentit Evropian për Kosovën. Lunacek ishte kandidate e të gjelbërve kundrejt socialdemokratit gjerman Martin Schulz për postin e kryetarit të parlamentit, por nuk arriti të merrte votat e mjaftueshme. Ndërsa në detyrën e zëvendës presidente së Parlamentit Evropian, ajo u zgjodh në raundin e tretë të votimeve. Agjencia austriake e lajmeve shkruan se Lunacek do të angazhohet për transparencë më të madhe në këtë institucion. Parlamenti Evropian ka 13 zëvendës president, si një prej tyre është edhe ish komisari Evropian Olli Rehn.